Faleminderit e nderuar kryeminist Rama. Po me qëllim të krimit lehtësirave të kalimit kufitar të qytetarëve tonë në brezin kufitar, jo më në pikë kalimin kufitar, por në brezin kufitar, sot në shkruajmë protokolin që rrjedh nga marrëveshja kaluar e trafikut lokal kufitar. Ky protokol për banorët e brezit ton kufitar prej 30 kilometrash brenda 2 anëve të kufirit do të definoj kalimin kufitar me që rast japët mundësia, jo vetëm e krimit kursive të veçanta, por po ashtu edhe modalitetet e kalimit kufitar për mes dokumenteve identifikuese në zonën 60 km. Faleminderit. Faleminderit. Pa tjetër, kjo nuk është protokolli fundit, në fakt, është i para fundit, sepse protokolli fundit do jetë kur t'i heqim fare ato kioskat e policave aty dhe t'jetë si një rrugë kalimi normale në autostradë. Po, s'na le Olta, po. Protokolli i radhës ka të bëjë me regjimin që kemi vendosur që në 30 km vija eurore në anët të dy kufive, pra 60 km në tërsi, shtetasit tretohen si shtetas të njëjtit shtet. Pra, kosovarët, shtetasit e Kosovës tretohen si shtetas të Shqipërisë dhe shtetasit të Shqipërisë tretohen si shtetas Kosovës.